Trepçës edhe si të ka lind ideja për me shku edhe me u bo minator? Unë kum, kum punu në shtatë, ja kum fillu punës në 1978-ën. Para meje ka punu babgjyshi, baba, unë, tash djali, po domethonë katër... E pas këtë trashëgu? Trashëgim, katër, katër, katër shokë, po domethonë, në minierë. 78-ën, kum punu deri në 89-ën. Kur janë konë grevat, e kum ditë që kena me shku në Prishtinë, Kur e ndrrun kushtetutën e 1974-ës, e kom ditë se organizatorët zunë rrejt, si jom konë, veç jom konë i ri atëherë, edhe tani veç u këqyrshëm në veti, s'ka pas lazëm mu nalë, veç u këqyrshëm e dishëm që diçka ja duhet mu nalë, ja me shku dikun. Në pushim vjetor, jom konë e ejtë, u konë kurrë s'e harroj, jom konë pushim vjetor, edhe kom pas para ditë keqe, e lëshova, tha, po thotë që u nisën minatorët për, për Prishtinë. Me parin ndërrim si më shkuen, jemi shku me dytin, e kom dit që si vjen një dytin ndërrim, jena shku në dytin ndërrim, i kena marrë flamurat, jena nisë për tani orë dhe i tre, ata që kanë pas me marrë në tretin, jena shku diku kom, kanë munu me na nalë, s'na kanë ngusë policia, kanë munu me na nalë udhës, u dalë Remzi Këlgesi, u, u dalë në rrugë, kanë munu me nalë, veç e theshim udhë, ishim orave, apet, edhe jena shkue. Kur jena shku, jena hi, Atëherë u kon salla e sportit Bora Ramiz tash qysh thirret s'di në Prishtinë. Po, jeni tu fol pra për për grevën e urisë që e keni pas. Po, po, po në Prishtinë tani, greva e dytë u kon në minierë. Jena shku në Prishtinë, jena hi në sallë sportit. Ku na na kanë bashkangjit studentat, na krejt prej të nëme, thëshe ti si kej salla e sportit po shkon sikur pelë toka. Kush s'ka guxu me na përgjigj, po s'ka çu Jashari. Or na ka përgjigj ato kurrë s'e harroj, edhe ato kena, ato na, na rrejtën, na rrejtën kena net ato, na kthye. Nuk nëse ata nuk nuk mund kurrfarë masash, jena hi minierë, kena net 88 net. Apet pa me organizacion, jemi kon veç, jemi kon grevë, jena kon, jemi kon demonstratën 89-ën, 89-ën. Tani kom punu si agjistator në shtatën horizont, në ato makinat mekanike për mbajtjen e xejas. Për sa vite keni punu në minierë? Kom punu 78 deri si na ka qitë 11 vjet. 11 vjet me, me beneficien i kom pas i kom bo 16. Tash e marr penzion 243 euro. A, a ka pas diçka naj moment tepër specifik ashtu që ti e mban mend edhe sa herë që të përmendet miniera të kujtohet? Që tash mas pari më dhimbet ata që janë që janë dek. U kon një farë knaqësia, kur e nis që më shku, po, po ti kënë gjak, veç Kur nisim të punë, na kanë ndalë policia, na kanë rreh, na kanë burgos, na kanë, s'ka mujtë me na nalë. Qysh, qysh e kujton ti herën e parë kur ke hy në brenda minierës me punu? Kur jam hi minierë, i ri jam konë, po them që as ka pas në administratë punëtor ma i ri, as në minierë. Veç një farë knaqësia, ko një konë shoqnia mirë, tonë për një, një për tonë, Ma herët, para se me e fillu pra edhe këtë intervistë, bashkëbisedum që keni pas edhe familjarë të cilët e kanë humbë edhe jetën brenda minierës, apo? Po, janë 2012-ën, u mytë minierë. Cila ka qenë arsyeja? Arsyeja, ka pas probleme brenda Ka pas me ujë të ka mytë. Ka pas ujë të ka mytë, sepse moskujdesia e tina jo po e mbikëqyrësit. Edhe u mytë, tash u mytë, qika me dy djalë e çikë, s'merr prej Trepçe kurgjë. 130 euro i merr si penzion Që u kon ushtar ai, tjetër asnjë s'merr. E përmendët që keni qenë pra e keni trashëgu ashtu këtë punën në minierë. A mendon që edhe fëmija i djalit tuj ka me vazhdu me trashëgu këtë? Tash nuk të kallzova që babgjyshi, baba, unë e djali, unë e nonë Rashali jam minjera. Veç Qyre, po më vjen shumë shtira, se kur i kujtoj, në televizor kur i shoh ata gjysën e ndek, po shumë, shumë shtira. A shkoni me në minierë me pa, tash me veç me, masi s'punoni? Shkoj, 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 ka, te ata shoqnia shkoj, faleminderit mirë, kom shku me ta, tash e diçka, jum, s'mund me thonë kërkush, me thonë që s'ka vyet, po veti mirë, kom shku me të me, me drejtora, me punëtorë, me krejt. Tash djali punon, e ka fakultetin e kryer të makinerisë, punon prodhim. Përveç ish minator që je, po e shoh që je edhe një fermer shumë i mirë, po i shoh atje kuajt që janë, që i kanë shumë të lezetshëm. A ka kafshë të tjera këtu, a janë veç... Kam edhe lop, lop kuajt, më veç ato më kanë mjetë, kam edhe lop, bletë, kam, tash me, ka pak merë, pak, sa, sa më s'më nejtë. E kam edhe shpinë në Mitrovicë, veç s'muj, atje s'muj rëndeja. Për po na, na konë 160 familje, para lufte, tash jena mjetë 50. Sa e shijon këtë punën me... Knaqësia, në qendër ma falë komplet një banesë, s'isha shkue. Po mu kanë po nuk duhet me shkue vetë. Faleminderit shumë për kohën. Blerina, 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 apo më dëgjon? Shumë faleminderit, kalofshi. Nuk e di a është duke më dëgjuar mua Blerina. Përshëndetje ata.